Është momenti të shkojmë njëherë tani në lidhjen tonë të drejtë për drejtë. Është shtunë, sigurisht hapësira e suplementeve të fundjavës është gjithmonë në këtë ditë e cila na informon në lidhje me bëmat. Jemi quajtur bëmat e personazheve VIP në Shqipëri. Këtë VIP-in më thonë za si gjithmonë. Genta, ku jem? Dua të më shfaqesh tani, se mirë që më vjen vonë kohët e fundit, po u shfaqa? U shfaqe, po po. A mund të shfaqsohem ballë për ballë? Jo, s'ka nevojë të shfaqsohesh, shfaqsohu duke na sjellë lajme. Wow. Më njëherë pra, më njëherë. Më lejo të përshëndes ty dhe Selën të pari, po ashtu dhe gjithë shikuesit tanë të nderuar. Sot do të kemi lajme roz dhe diti, siç është shtuna, dhe ka zënë një vëmendje të madhe datëlindja e vajzës Ina Ramës, po ashtu edhe nisja e edicionit të 7 Big Brother, megjithatë edhe të tjera shkrime dhe personazhe të cilët kanë lënë shenjën e tyre të BML-ku, siç e quajmë ne, ka plot edhe nga ato. Ndërkohë, nisi me gazetën Bluetooth Rama pa protokoll, kryeministri në festën e Reas. Bluetooth zbulon fotot nga ditindja e vajzës së lindës. Ndërkohë Big Brother 7 zbulohen profilet e banorëve, ja çfarë nuk u tha në spektakël. Genta, çfarë? Ti më dëgjon mua, Genta, po, besoj, po. Po, është fare pa rëndësi kjo pjesa e Big Brotherit, kështu që na na shkalot, lutem, edhe na lexo lajmet që janë lajme. Më lexo të, më lejo, më fal, të lexoj një koment shumë të bukur. O Zot, faleminderit për dhuratën më të shtrenjtë. Shkruan këngëtarja e dashur Aurela Gaçe. Nën këto foto të postuara në profilin e saj privat në Instagram, është një nën e përkushtuar, shumë e lidhur me vajzën e saj, ai sa e merr me vete edhe në prova. Kjo është Aurela Gaçe, pra emri i cilës është komentuar shumë për punën e saj, po ashtu edhe për 2-3 gjëra që janë biseduar kohët e fundit, nuk di nëse mund t'i lexoj apo jo. Flitet pikërisht për dorëheqjen nga The Voice, po ashtu edhe një përgjigje që i ka dhënë Fatos Lubonjës pas një shkrimi që ky fundit ka bërë për këngën e Vaçezelës. Megjithatë, lumturi e madhe, dashuri nën e bi nuk ka më bukur dhe në fakt falënderimi i shkon Zotit ashtu siç ka bërë dhe Aurela në këtë rast. Ledina Çelo si gjithmonë elegante. Janë tre foto të këngëtare, secila në fakt ka ditur gjithmonë të vi elegante e fishme. Gjithmonë bjonde dhe gjithmonë e dobët, në fakt duhet thënë edhe kjo. Instagrami është kthyer në lajm kohët e fundit. Ja, foto që ajo e ka publikuar në Instagram. Aha, që ti i shikon gjithmonë para se të vihesh tuna dhe para se ti marrësh vesh kush do tjetër. Vera dhe Alketa vlerësohen si më të mirat nga Simon Cowell. Kam përshtypjen se është vlerësim për punën e tyre, normalisht. Rezi dhe Adrola, takim mes bebeve VIP. Është Rezarta Shkurta dhe Adrola Dushi, kanë zjedhë për shëtitje fëmije dhe tyre, thotë. Zjedhje dy bukuroshëve ka qenë të qeni artificiali Tiranës, ku natyra ofron ajer të pastër dhe tjera gjyra që ne i dim shumë mirë, Jonida, Eranda dhe Rovena, shoqet e lumtura. Është një set për 4 fotosh, ku shfaqen këngëtarët, shoqëruara bashk edhe të lumtura dhe të gëzuara me se duket. Ma vjen mirë, Elina Duni takon artistët shqiptarë. Elina Duni, këngëtare e njohur shqiptare, është kthyer në atë me këtë vizitë në vendin e origjinës. Ajo ka takuar disa nga artistët më të njohur shqiptar, siç kanë qenë për shembull Cecilia Plasari, Ervin Çuli, Olta Gixhari, Amu Zaharia e tjerë. Nuk ka munguar në tryezë as baba e saj, regjizori i njohur Spiro Duni. Dafina Zeqiri ka ndryshuar look. Për sa mund të bëj lajm ky fakt, po e lexojmë thjesht në që është shkruar në gazetë. Rita Ora, s'është më lajm se çdo javë bën ajo këtë gjë. Kështu që është bërë lajmi javës, si me thënë, ose i zakonshëm. Na vjen mirë për Ritën, apo jo, Klevis? Sigurisht. Është mirë në tregun muzikor, por me qëra të... Ta shmës përbën më lajmë, lajmë përbën publikimet e saj. E qartë, e që vinë gjithmonë të mirë realizuara. Destani dhe Shaqiri bashkë në Ibiza. Ky po që është lajmë, Klevis, shumë të pasur zilithem. Krasuar me ne, në fakt, po, është lajmë. Mirë atëherë. Valbona Selimllari nuk ndryshon. Edhe fitet për mirë. Vitet nuk kanë lidhje. Nuk kanë prekur fare, jo, nuk kanë prekur fare pamjen e saj të jashtme, ngelet me titën freski dhe një mështi si të ishte 18 vjeç. E komplimentojmë sa herë shfaqet. Tjera gjëra, unë e di që ti pret gjëra shumë interesante. A deri tani s'më ke thënë asnjë gjë me thënë drejtën. Dhe që se do të them nga jeta ime në gjë interesante se gazetat këto kanë, kështu që... Nga jeta jote, i di të gjitha, i di. Përveç dhe kësaj, kështu që vazhdoj me gazetat më mirë. Kryeministri pa protokoll, pse edhe të festa e vajzës bashortës duhet këtë protokoll? Po tani e Raldo kështu e ka menduar që ta...
ta nisi shkrimin dhe titullin. Megjithatë, Flori i mëson kompozim Fernandos. A është djali Çiljetës, mos gaboj apo jo? Po, ai është dora vet i cili është bërë më i famshëm se ai ëma. Se Çiljeta vet, se këtu ka dashur e ëma, kam përshtypjen. Arditi i rikthehet bashkëpunimit me Kozetën dhe Gerdin. Kjo më intereson, ma lexo pak të lajmë të lutem se shkurtër është. Më lejo. Që nga koha e Telebingos, ata nuk e kemi parë më bashkë, por ja tek vjen një lajm i ri. Ardit Gjebrea do të rikthehet bashkëpunimit me koreografen Kozeta Bakiu dhe çiftin Gert Vaso e Enada Hoxha. Nuk dim në ka një divorc mes Gjebreas dhe Albinakos, koreografi të cilit i ka besuar punën e tij gjithë këto vite, por publikimi i kësaj fotoje me nënshkrimin dhe rikthehen kohët e vjetra me bashkëpunime të reja, na bëjmë të dyshojmë pak. Ti di gjë, se ti gjithmonë di gjë. Nuk di gjë, për Zotin të betohem, nuk di absolutisht asgjë këtë herë. Si pas ka shpëtuar ti kjo gjë? Nuk di absolutisht asgjë. Mirë. Nuk kam folur me Arditin këto kohë që ti ta pyes, me thënë të drejtën. Po pas ke folur as me Kozetën dhe Gerdin, me sa shoh. Gerdin kontaktoj më shpesh, po nuk është se është Nuk ka rënd muhabeti si duket. Rozana Radi argëtohet me Mbesën. Mirë bën. Ky po që është super lajm. E di, e di. Po pra po, shihet rëndafila dhe muzike mirë për Shën Valentinin. Bukuri, ka kaluar tashmë edhe Shën Valentini, dim çfarë është bërë. Ja, vetëm e fokuson dhe ani, unë nuk lexoj asgjë. E vetëm e gjithë që mua më ka pëlqyer ka qënë mandë peza, kaq. O ja, mandin, të lutem. Po, është opinionist. E po, atëherë unë lexoj në këtë rast. Ai që ra në sy, me njëherë këtë edicion, ishte opinionisti atë mandin. Kaq, mbyllë këtu, lëre, mos vazhdo më tej, kalote gazeta ose lajmi tjetër. Sigur ta dija që do ma ndërprisje fjallin edhe këtu. Nejse, nejse. A, po. Afrodita in love me sportistin Çek. E ka konfirmuar vetë, ajo? Si pas medjave kosovare, një shkrimi, kështu që nuk flitet për konfirmim personal, por fotot kam përshtypjen klasin vetë. Afrodita vazhdon të deklaroj në fakt që është single. Po ndoshta ndjehet ashtu dhe kur por të gjithë njerëzit se çtojnë që është lidhur me këtë çekun. Ha, pra, Fjolla Morina nuk kënaqem kur, thot Klevis. E di. Ashtu tip që s'kënaqet. Besa dhe Big Basta pushime në Australi. Këtë e dim. I shohim në fotot, bukur të mirë, lumtur atje. Alboria të regon një milionat. Se le dove më stela ti këta? Më goditi genta, më goditi lajme. Se stela e bën zakonisht të gjë. Po pra thash pas kam shoqe. Sa herë që merë rogën në fund, në mes të muaj të marim rogën e. Të regoj milionat. Sa për shkën me të kafja e punës, ti e ke parë që stela e për plasë në tavëllin. Kam parë, kam parë. Këtë periudh, edhe këto gazetat, unë e di që janë shumë të lumtur, gjithë kolegët tanë, gazetarë, kërredaktorë, suplementesh, por, do më thëmë, do në shpifet jeta nga të gjithë njerëzit e mundshëm të Big Brotherit që janë futur aty edhe qarë nuk do të bëhet atyre deri tek ushkuri i mbathjeve do komentohen. Kjo nuk është në një gjë e madhe për ata që duan të lexojnë një informacion të ri, është një gjë e madhe për gjithë ata që i ndjekin, shumë mirë bëjnë që i ndjekin, as duhet i parajgjykoj fare, por të lutem, ti, që nga sot, e deri sa të mbaroj ky ditëzi Big Brother, a ka mundësi mos na i lexosh këto lajmet? Po mirë, ti mua një hapësirë të vogël, vetëm personazhet që janë personazhe. Do më dhe një bje gentat mos lexoj më shtypros. Jo, ka. Jo, se ka, se la ka. Në javët në vazhdim e disës do të ndonë. Javët në vazhdim harroje, duhet të ndryshojmë lidhjen live. Jo, more pse? Më s'ka më. Shmangim thjesht Big Brotherin. Ha, qarë është aty, kush është aty? Nuk flasun për këtë qunin këtu. Atëherë, Angie X Factor ju rrëfej dramën e familjes time pas ndarjes së prindërve. E kemi mësuar që në edicionin... Big Brother. E kemi mësuar dramën e madhe të Angie që në kohën kura e konkuroi, po të shlidhja ka kjo me të qenit një artiste, publiku nuk do t'ja di fare se çfarë ndodh me ty në jetën tënde private, do të di se çfarë ti jep në skenë, drama të mëdha. Po patjetër, patjetër. Me Stelën mund kesh edhe ti, mund të ketë edhe këngëtari më i suksesshëm i kësaj bote, kurrë nuk e thot. Ne shqiptarët vdesim ta themi. Shkojmë te lajmi tjetër? Gjithsesi. Ajo, ripërsërisi me Diramën dhe datindjen e Reas. Lindës, po? Një tjetër lajm mjaft interesant që vjen i përsëritur, në fakt është Gjergj Leka, 51 vjeçar, zyrtarizon fejesën me një vajzë 22 vite më të re. Ndërko, Olta Gjatshka dhe Elisa Spiropali shfaqin në ekran anën e erës si mafioze. Au. Au, duhet parë. Duhet parë se...
Na pas ka humbur. Deri kur shkon të qenit mafioze. E është një lojë televizive mafia. Po pra. Agron Laka i feston Shën Valentinin tek lokali i Aurel Agaçës. Në që ose ti sigurisht Klevizo edhe Stella do të keni parë dhe reagimin e Aureles në këtë rast. E kemi parë në Facebook, ka që një dedikimi gjatë të saj. E mirë, në fakt. Valon Behrami, jeta ime luksoze dhe pasion i madh për makinat. Karriera e futbollistit është e shkurtër, prandaj më duhet që paratë e mia të investoj. Flet edhe bashkëshortja italiane. Duket një njerëz si unë që nuk e ndjek fare futbollin. Lajm tjetër kemi. Po si s'kemi more lajm tjetër? Ha. Se e shtron si pyetje. Gjysja është ajo? Po, ajo. Vetëm ajo mund të ishte. Kritikohet nga fansat për fotot e nxehta dhe thotë: ndryshoni veten se mua s'më ndryshoni dot. Sigurisht ka një jetë të tërë që është kështu. Do ishte gjë. Edhe do të ishte e kot të kërkosh ndryshim tek ajo. Për shembull, në këtë rast realisht kjo këngëtare pikërisht tek kjo që në momentin që ditën 1 që ka dalë deri ditën e sotme, do të ishte lajm është veshur gjysmja. Mos e ose lajmi më i bukur do të ishte burri vesh gjysten. Se ka deklaruar edhe që burri e zhvesh. Po jo vetëm në dhomën e gjumit, por edhe në skenë. Po. Burri ka një koncept të barabartë me dhomën e gjumit dhe në skenë i duke njësoj. Mirë. Burri. Ti tani e xhelose nuk je dot si burri i saj. Nuk zhvishem dot që ta zhvesh gjysten. Nuk jam fare xheloz. More Klevis. Në protestën e Partisë Demokratike ndalemi pak të PD-ja si thua. Nuk ka nevojë se u pa u komentua çna ngatron me politik prapë. Ne apo do shohim po kush është veshur më bukur. Nuk e pra fiks, nuk është ngatres politike, është estetike tani më. Kush është zonja Jozefina Topalli? Jozefina dhe Agindoçi është Desara Maltezi vajza e madhe Argjitës, është Arkimed Lushaj, Stresi, ndryshe, Malinda Bregu, Elena Lika dhe Aurela Hoxha, vajza e ish-kryeministit Argjita Berisha, fotografia e Edi Ramës. Kush është ajo aty? Kush janë ata dy ngjitur aty me Majlinda Bregun? Kto, po, po? Apo kto? Tjetri, po. Kjo. Desara Maltezi, vajza e madhe e Argjitës. Me kë është? Është prezantues, po nuk më kujtohet emri tani. Okej, s'ka nevojë ta dim. Ti e kuptove me sa duket. Po, po, kalojmë te ti. Ah, okej, në rregull. Labinot Tahiri mashtrohet në Tetov, i premtohen 3500 euro, por i jepen vetëm 100. Gjogja mashtrim. Shumë mirë, mirë e mërë. Mirë kam po. Noiz di probleme në koncertin në Bruxelles. Nuk e di se çfarë ka ndodhur dhe s'kam dërmend ta lexoj. Megjithatë, Bizari kundër përgjigjet Ledrit, të gjithë në jetë jemi rrahur. Le të jetë ky një mësim për të ardhmen. Është kështu kundër përgjigje reperash që Klevis dëgjoj ti? Po Ledri ka dhënë një intervistë në lidhje me shkëputjen nga kariera, si pjesë e Baba Stars edhe e grupit Skills. Ka thënë që jeta ime u bë pamundur sepse po rrieshin e po zgjeshin edhe kishte konflikte të forta, u detyrua nga familja për të thënë ore djalin të duam gjallë edhe pse më pasionoi tush muzika, por nuk të kemi lindur në këtë jetë për të vrarë në banda rivale hipopistësh e ku dëgjoj unë. Po që i dorë djalis të nuk e donë të një jetë të tilë, donë të një jetë të regullë që një artist në muzikë dhe vetëm kaqë. Kështu që tani, Skivi, me sa duke që në ende pjesë e Baba Stars dhe grupimeve të tila, që jetojnë nën kulturën e hip-hopit, ka është preku ndoshta. Mirë, mirë, të falenderoj për gjithë sjarimin e detajuar që na dhe, më shumë se gazeta. Që është ajo foto, ma? Njavat e nëzeta në lokalet striptiste të na, të Tiranës. Po, janë hapur në Tiranë. Janë hapur në gjeshëm dhe duke po funksionon në mirë. Po, edhe kjo në fundë të në fakt, e të shu kompletua jetë e natës, lumë ne. Lumë, se nua me kishin munguar. Ato na kishin munguar, po. Po, pra, po, në fakt, ato edhe bileta urbanit në mundojnë në shumë. Qëpar janë këto foto? E, këto janë foto që ti nuk i pe nga live, se s'munde ti isha kam përshqyje. Gjergj Leka, 51 vjeçar, zyrtarizon fejesën me një vajzë 22 vite më të re. Shumë mirë. Shumë mirë, me trashgime të faktën. Të trashgojnë dhe jetë lumëtur. A për ti ta prezenton të dashurin? Ha, mund të vazhdoj? Me jetë lumëtur, po thosha dhe... Pa tjetër. Zakonisht, ndi nga zona juku, tu nuk e di se si mund të ketë Tirana ose Veriu. Po? Thonë, ta kemi të pandarë. Po, misi e pandarë. Me disë krushive, do me thënë, krushqit e Zotit Leka duhet të kenë patë prindri, duhet të ketë patur e aty se bëhet në fejes prindri. Ka dhe foto me... Në që se i ka gjallë, sigurisht që mund të ketë patur, po janë takuar krushit me njëri tjetër, në ka thënë një qofshin fëmijët të pandarë, të nga trashgohë. Amin. Po. A për dita prezenton të dashurin të ka ama, por e më hon lidhje në publik. Shumë bukur. Kjo është të është. Mirë.
Nuk po flasim. Ka shefin e saj. E kuptojun kur s'fleti. Moderatorët që mbështesin LGBT shpallën 12 çmimet e vitit. Ne s'jemi këtu më duket. Ilvatare dhe Alban Dudushi? Po. Okej. Filip Çakulli argëtohet me Vasili Karas. Çfarë? Mirë. Rike Roçi, jeta ime re si studente aktrimi, martesën me Lukën, se kam ndërmend. Bukuri. Erkan Qerima i prezanton vajzën me të cilën ka rënë në dashuri. Eurojm, eurojm. Vërtet eurojm. Kush është ky? Erkan Qerima. Erkan Qerima, po, okay, kuptova. Ndërsa Juli me këto syze të është një mrekulli e vërtetë, domethënë nuk di ç'të them për gjetjen që Juli ka bërë. Është një shoqë fotografi nga mbrapa, kupton? Si? Është sigurt të të prezantoj dikush një herë në fotografi dhe ta shikosh nga mbrapa, nga kurrizi. Yll. Yll. Mirë. Është njësoj si të pyesësh kush është për shembull, po themi në një portret familjar mami yt dhe të tregosh për shembull një foto nga mbrapa. Edhe thua sa zonj grua që nga, po përpara kë një foto, kështu është edhe kjo foto e agenta. Ka ndodhur ti kështu? Më duket se po. Më duket, nuk jam i sigurt. Tani ja se do të shfaqet në sezonin e ri tek apartamenti 2X Club. Kush? Do të shfaqka me syze. Ju presi Juli jam. Me syze. Me këto ala me syze. Mos i hiq kurrë thuaj. Ather. Më duket se kemi ardhur në fund të gazetës Panorama. Ju ka mujo mbush 60 vjeç dhe pozon me të dy fëmijët e kësaj aktor. Edhe 110 gjatë. Flori Mumajesi zhgënjen fansat me playbackun e tij në X Factor. Pse pra? Pse mendon ti Klevi si duhet të përjetojë këtë gjë? Është një super performancë, domethënë, edhe nuk di ç'të them për këtë pjesë, gjithsesi playback apo live pak rëndësi ka këtu në Shqipëri. A do të më lejosh të lexoj shpejt e shpejt edhe titujt kryesor të intervistës? Po, mund t'i lexosh. Okej. Rita Ora, vendimet të duhura në profesion, të gabuara në jetë. Bertani dhe karriera në Turqi, nuk është çështje nacionalizmi. Fiona Dani, kur profesova Shqipërinë veshur kuqezi. Mikaela në Agonland, s'jam penduar fare. Valbona Dzeka, ka shije të keqe të rathia, thot. Dhe tani më thuaj që si jemi me kohën, të mund vazhdoj apo e ndudim këtu? Ne, në qovë se ka një personaj që ja vlenë, sigurisht... Jo, nuk ishte më. Hecë, hecë, hecë se me ty shfletojmë edhe ne. Ah, okej, okay, atëherë. Ja, që se kaluam të këto lajme, të bjeshtë... Ajo rubrika të njihemi me njëri tjetrin, ka është aty më? Nuk e di në cilën gazetë është, po zbesoj tjetë e kjo. Djemë kërkojnë vajza, vajza kërkojnë djemë e kërkojnë. Bravo. Nuk e di, do t'a shikoj, herën tjetër t'a premtoj. Do bëjmë një diskutim në lidhje me këtë gjë, të njihesh në gazetë. Dhe sa funksionon ende, në ditë e sotme, se dikur ka ishe një trend. Po, ti gjithë komentuar. Ti dilje me gazetën me një trëndafil dhe ne identifikojshim. Po, po, Dani që është këtu dhe ja ku është. Djemë kërkojnë vajza, vajzat kërkojnë djemë. A, sa bukur! Si sa bukur është dhe fotoja me zemër. Të preku ty. Po, më prekim të gjithë. A, sa prekesh ti nga këto zemët. Sa e prekesh mi që je. Fshilotët e dashur dhe bëu gati për një pushim nga puna. Ti e di që të shtunën je pushuar, të gjithë të bashku në staf jemi të pushuar dhe të ënër i kthehemi në punë. Si se bërë njërë si burat. Që të thosha, të të pushoja totalisht. Njëre për gjithë jo, të më thoje, të hënën e ke pushim, ta kam dhënë pushim për shambu. Po mirë, mund të vishë të djeli në punë, bësh punët e të hënës, bëj registrimet e gjithë dhjës, ha? Dhe vazhdo, me jetën të ndë, mbyllë të hënën, një... Po mirë jam me pushim të rikë shtu si që e genta dhe je lumë tur, mjafton. E lumë tur, unë i përshëndesi, urojtë të gjithë. Miru pafshim. Miru pafshim, shifemi ta në të shpam. Skivi, Mimoza Shkodra dhe Nora Istrethi janë bërë të tre bashk në një këngë që unë... E dashuron, e dashuron. E duash shumë. Na, vjen tani.